si është për presion. Thjesht i kam vesh pa çorape. Qasha? I kam vesh pa çorape. I ke vesh pa? Çorape. A i ke kallzu Krishtit, a? Po ka dhe një. Kush është, Brikena? Si kisha pa me maskë. Brikena si kisha pa kur me maskë. Kur? Ke vënë dhe ti maskë? A ja fillova? Ke vënë maskë? Po. Hera e parë dhe fundi që do më shofësh me maskë, jo si ju që keni maskë 24/7. Bëj shaka. Hej, seriozisht e kam. A i kallzove Kristit, a? Ti e din. Ja. Po, shiko se po e mori vesh Kristi, është e sigur që e merr vesh edhe ti. Jo, nuk është e vërtetë. Po, Kristi nuk le gjë pa të thënë. Bile Kristi është nga ata njerëz, për shembull, që edhe sikur mos ta di, do hiqet sikur e di. E pse ti nuk na merr mua dhe Kristin me na kallzu për shteme dëve? Po pse me kë kam lojën unë këtu? Ha? Me kë kam lojën? Po shpite kam me na kallzu, kemi marrë vesh. Kur ta merrni vesh? Lojën e ke vetëm ti, je vetëm. Me kë kam? E pa të Selini? Po? Se kam më, normalisht, apo ja? Si mendon? Selinit ose Stelinës si ke kallzu? Ta mund të qëndrosh. Ha? Fakti që po i thosha hajde këtu, ulu këtu. Kur? Kur ikum nga. A, në Prime, para se të fillonte Prime. Se di unë që ishte Pandora. Se di unë që ndodh. Ka se di, e? Po? Dhe po i tregojo që ti nuk bën dot pa të. Po? Kjo qëndron si argument. Fakt nuk është, po. Po s'është ajo, unë i thosha ti e ke vendi këtu se ishte ulur gja aty. Po nuk mund... Klipi që pam tregon që Ja, ti gjë, do të kesh një sekond, një sekond. Ndrimin e vendit e kuptove? Apo si kuptove? Si? Me që e ke kuptu, ta fiks, te e përgjigj fiksi Lorna. Ha, si? Se kështu më thoshte Lorna, unë e di, po, po hë ma thuj, je po s'ta them. Ma thuj, si e kuptove? Atë gjë që pash të ndonë. Si pra? Një më vonë, se ne po flasim para se të vazhdoj gjëja. Gjë që pash më vonë. Po ku e dini me që ndodha? Ha, kështu perceptoj unë. Ja, po si e lojtar aq naiv ti. Po si e lojtar aq naiv. Po ç'do të them ty, si i perceptoj unë gjërat. Do ti luan me rezervë, unë të jem i sinqert, ha? Me kë po luan ti? Tregohu i sinqert. Si e ke kuptuar ti? Bëri hapin. Që do të Largimin e? Po. Po si ishte ashtu? Dhe pse duhet ta bënte? Ashtu pa në klip. Po pse duhet ta bënte aty në atë moment? Lejmë klipi se klipi s'kishte filluar kur u ndru veni, më çfarë thua bu? E diti se çfarë do dali? E fut kota kur tash, çfarë? Është pa lidhje. Por vlla pa fillu Prisja Prime. që unë të ndëtë, unë kam thënë që në Prime më vonë juve. Po ku dihet më më përpara? O zotri ku? A ua thash në Prime më përpara. Po le më çfarë U kanë thua. ngel të ndani dhe çfarë s'keni për të dhënë një E di si është kjo? Dëgjoj, e di si është kjo pjesa? Kjo është pjesa fiks, si të shohim ndeshje e futbollit ne që themi, kjo ndeshje do dali njësh, do fitoj ky ekip. Po një herë do fitoj o burr.